Përshëndetje të nderuar teleshikuese, ju ftoj si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion, në edicionin informativ të lajmeve. Sot 11 korrik është dita botërore e popullsisë, një ditë e vendosur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara për t'i treguar njerëzimit se çdo njeri sot është i dobishëm. 11 korriku shënon ditën botërore të popullsisë. Sipas Organizatës së Kombeve të Bashkuara, në një ditë popullsia shtohet me 225 milion njerëz ose afro 83 milion në vit. Dita botërore e popullsisë nuk është vetëm një ditë për të shënuar në kalendar. Kjo është një kujtesë e përgjegjësisë tonë të përbashkët për të ndërtuar një të ardhme më të shëndrueshme dhe të drejtë, thuhet në deklaratën e Departamentit Amerikan të Shtetit. Departamenti Amerikan i Shtetit deklaron se tema e këtij viti për ditën botërore të popullsisë është popullata e pambrojtur në emergjencë. Kjo është një kujtesë se në një botë të brisht, ku lufta dhe persekutimi ka zhvendosur një numër rekord njerëzish, kanë më shumë nevojë për mbrojtje. Dhe kështu që ne duhet të forcojmë partneritetin ton për të parandaluar konfliktin dhe të kujdesemi për refugjatët. OKB-ja parashikon se numri i njerëzve në botë deri në vitin 2050 pritet të shkojë në 9 miliard, por krahas këtyre parashikimeve askush nuk mund të thotë me siguri të plotë se çfarë pasojash do të ketë rritja e popullsisë në botë në mënyrën tonë të jetesës. OKB-ja vendosi 11 korrikun si ditën e popullsisë së botës për të kujtuar njerëzve se çdo njeri është i dobishëm, por ekziston vetëm një tokë për të gjithë. Në sallën e konferencave të Hotel Butrindit është mbajtur takimi promovues i projektit Art Vision, ku përfshihen 4 shtete. Partner të këtij takimi ka qenë Ministria e Kulturës, Universiteti i Arteve në Tiranë dhe partner drejtues regionia e Puljes. Në sallën e konferencave të Hotel Butrindit është mbajtur ditën e djeshme takimi promovues i projektit Art Vision, i cili është formuar nga programi IPA 2007-2013 i drejtuar nga regione Puglia në Itali me drejtor administrativ Piacentino Kikjavesi, i cili përfshin në projekt të 4 shtetet, Italinë, Kroacinë, Malinezi dhe Shqiprinë. Partnerët e këtij projekti për Shqiprinë ishin Ministria e Kulturës dhe Universiteti i Arteve të Tiranës. Partner drejtues është regione Puglia në Itali. Projekti është inovator se përveç faktit që merret me artin bashkohor, tenton të lançojë dhe të rinë të cilët merren me artin bashkohor në fusha të ndryshme. Zemra e këtij projekti janë 138 prodhime audiovizuale të realizuara nga trupat televizive profesioniste partnere dhe 15 filma me metrazh të shkurtë të realizuar nga artistë profesionistë të mediave audiovizive. Drejtori administrativ i regionit së Puglias në këtë takim u shpreh. Ishte un budget molto importante di 3 milioni e 200 mila euro e è iniziato nell'ottobre del 2012 e terminerà il 30 settembre del 2015. Projekti Art Vision ka një buxhet shumë të rëndësishëm prej 3 milionë 200 mijë eurosh dhe ka pas fillimin e tij në vitin 2012, në tetor të 2012 dhe do të mbyllet në shtator të 2015. È un progetto pilota, quindi un progetto strategico che ha come obiettivo principale quello di innovare nella comunicazione dell'arte, soprattutto dell'arte contemporanea, e di mettere e di scoprire soprattutto i giovani artisti locali. Është një projekt inovativ, Art Vision është një projekt inovativ, i cili përveç faktit që merret me artin bashkohor, është inovativ edhe për faktin që tenton që të lançojë të rinjt, të cilët merren me artin bashkohor, artistët e rinj bashkohor të këtyre zonave. Të gjitha këto produkte mund të shifen sepse gjenden në upsajtin e projektit. Më 5 shtator në Venecia do të bëhet dhe vlerësimi gjithë kësaj krimtarie të produkteve autovizive. Rezultatet pozitive dhe cilësore të arritura gjatë projektit të parë të Art Vision 2007-2013 u japin mundësi organizatorëve për të kaluar në projektin e dytë gjatë viteve 2014-2020, i cili pritet të jetë më ambicios. Në këtë takim krahas përfaqësuesve të Ministrisë Kulturës dhe Universitetit të Arteve merrin pjesë dhe artistë lokal të fusheve të ndryshme shumë të interesuar për projektet. Takimi promovues lokal në Sarandë kishte një strategji të përbashkët me festivalin ndërkombëtar të filmit DEA Open Air Festival, ku produktet autovizive ishin pjesë themelore e tyre. Takimi ishte një bisedë re, këndvështrim i ri për bashkëpunime në të ardhmen, ku një rëndësi të veçantë do t'u jepet mbështetjes talenteve të reja në fusha të ndryshme të artit. Drejtori administrativ i regionit së Puljas në përfundim të fjalës së tij vuri në dukje se këto takime nuk duhet të mbeten vetëm në biseda të bëra këtu në sallë, por duhet të konkretizuar. Pra takimet të tilla kanë si synim promovimin e aktiviteteve të partnerëve dhe të rezultateve të arritura nga projekti. Projekti Art Vision
ka një sinergji me vetë festivalin e filmit DEA për të përquar në seancë më tepër produktet audiovizuale që janë një nga pjesët më themelore të aktiviteteve dhe produkteve të vetë festivalit, të vetë aktivitetit tonë, të projektit tonë, Art Vision. Projekti Art Vision ka prodhuar 138 audiovizual, duke përfshirë video arte, dokumentar, televiziv artistik, si edhe filma të shkurtë në dokumentar. Është një produkt i bollshëm që shtrihet edhe në fusha të tjera, pra në një ekspozitë ndërkombëtare, shtrihet në live residence që janë për artistët e rinj. Takimi zgjati gjysmë dite dhe u zhvillua në formë bashkëbisedimi me një seancë pyetje përgjigje me qëllim përfshirjen aktive të grupeve të interesit si institucionet vendore, operatorët kulturor, përfaqësues të medieve dhe artistët në këto biseda. Në fund të mandatit 4 vjeçar, kryetari i bashkisë së Sarandës zoti Stefan Çipa ka përuruar rekonstruksionin e stadiumit të lojnave me dora Lekodajko si dhe shkallarët prej guri në lagjen numër 4 në Kodër. Në fund të mandatit të tij 4 vjeçar, kryetari i detyr i bashkisë zoti Stefan Çipa ka përuruar ditën e djeshme restaurimin e stadiumit të lojrave me dora Lekodajko, një investim nga të ardhurat e bashkisë prej 1.4 milion lek. Restaurimi përfshiu zvendësimin e dëmtuar dhe zbardhjen e shkallarëve prej guri me të cilët janë ndërtuar shkallët e stadiumit, ndriçimin si dhe pastrimin e ambientit brenda nga ndërtime që ishin jashtë funksionit të stadiumit. Në këtë përurim zoti Çipa u shpreh. Sot në përurimin e rekonstruksionit të gjithë stadionit të Lojë Medora Lekodajko me njëve si për 1.4 milion lek vëna nga tablo të bashkisë Saram ku po votua se rekonstruksioni plot i ti stadiumi të Lojë Medor po zbardhja shkallëve që kishte vitet tëra ku bën pastrimet e pjesëve dhe heqjet e shkureve dhe gjaj ka padur rekonstruksioni i domave të dveshit dhe të komplet aksesorëve ndihmës dhe një pjesë ndriçimi. Ai vuri gjithashtu në dukje se investimet e bëra këto 4 vite nga bashkia në sektorin e sportit kërkojnë mirëmbajtje, sepse tani për tani ky është një sektor i cili nuk jep të ardhura, por i domosdoshëm për qytetin me tradita në këtë fushë, por edhe për faktin tjetër se sporti më shumë shpenzon se sa krijon të ardhura për mirëmbajtje. Ka sinqerisht mirëmbajtje të ambienteve sportive dhe shtimin e tyre. Sa ka shumë nevojë për shtim të ambientet sportive, të fushave, sportit të sërfajit i gjerbra dhe shumë pak nevoj për betonizim. Ishtë që shikoni, dhe të rekonstruksionet ki bëni stadionit, nuk kemi bërë betone, vetëm kemi rekonstruktuar atë pun të mrekushve kishte bërë me gurë të skalitur në brezat paranesh. Dhe u këtë këtë këndlojash të dorë, realisht në identitet. Parësisht, grabiqarve të shumët, që e kanë kuruar ta kafshojnë stadiumin e Lojë Medor, që shpresoj shumë shpejt të bëhet pallat sporti, pra dhe të mbulohet, por mas s'është projektin e këtyre, do ta dim që nuk është projekti e këti investimi, mbulimi dhe bashkia sa ka projekte të gashme, presi financimin, se dalim bimu të cina saj, dhe të kjeverisë për ta bërë realisht. Më pas Çipa ka përuruar dhe shkallarët prej guri në lagjë nr. 4 në Kodër, një investim i bashkisë që lidhë rrugën me Unazën mbi portin e pasagjerëve, një investim prej 2.6 milion lek. Ky investim ju krijon mundësi qytetarëve edhe pushuesve për të prekur në mënyrë komode dhe sa më shpejt plazhet e qytetit. Bashkia Saranc do vazhdoj me investime të tilla edhe të ardhme dhe kudo që do ketë mundësi për të ndërhyrë në të gjitha pjesë me infrastrukturës Sarandës, të përsa sa më të të përsiptushme plajët të ndryshme ka të Sarandës, por edhe rrugët jenë të ndryshme me një tjetër. Është investim që është për nga ty firma, dhe në qëse se kur filloj këtë investim, shumisa droguan skeptik, tashmë është një realitet. Me realitetet në të tila, të ndihën jo të kytetarë Sarandës, por edhe vizitorët e shumë që frekuentojnë Sarandën jo vetëm ditë vere, po tash me gjatë gjithë vitit, që të shohin ndryshime të herë pasheshme, që edhe skeptikët më klasik, do të vjerësojnë dhe të thojë që në Saram realisht punon një qytet i të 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 bërë qytetin sa më atraktiv të turizmit, punon bashkia si shëpëtore të qytetit për të bërë qytetin të funksion të përësisë saj.
Kur po mbushen 24 orë nga vrasja e 30 vjeçarit Edmond Mehmeti, ende policia nuk ka identifikuar autorët e vrasjes. Kur po mbushen 24 orë nga vrasja e 30 vjeçarit Edmond Mehmeti, policia ende nuk ka arritur të identifikojë autorët. Në Sarandë kanë mbritur qysh mbrëm në drejtori i policisë së Vlorës dhe një grup ekspertësh kriminal, ndërkohë që në dispozicion të hetimit u vendos dhe një qen nuhatës i ardhur me urgjencë nga Gjirokastra. Megjithatë, përpos provave të shumta të lëna nga autorët në vendin e ngjarjes, ata mbeten të paidentifikuar. Policia ka arritur identikët e tyre, por identifikimi mbetet i vështirë pasi bëhet fjalë për banorët e Kosovës. Zyrtarisht pranohet se autorët janë 5 të shpërndar pas ngjarjes në dy grupe me 32 persona e të larguar në drejtim të paditur. Ekspertiza mjeko-ligjore ka zbuluar se Edmond Mehmeti është qelluar me silenciator që është vendosur ngjitur me trupin pranë zemrës. Ndërkohë më parë ai është qelluar me shkop bejsbolli me të cilin është goditur edhe mjeti në tentativë për t'u lëvizur nga viktima me qëllim që t'i largojë vrasësve. Komisariati Policisë së Delvinës bën me dije se ka filluar procedimi penal në gjendje të lirë i shtetasit me inicialet AB, i cili ka kryer një aksident automobilistik, si dhe është arrestuar 67 vjeçaria e cila akuzohet për armbajtje pa le. Një grua 67 vjeçare është arrestuar nga policia e Delvinës me akuzën e armbajtjes pa le. Sipas të dhënave të para të policisë mësuesi gjatë kontrollit në banesën e shtetasës Trëndafile Nikola në lagjen Lila Malo të Delvinës, janë gjetur një pistolet, 5 fishek dhe 2 krehra fishekësh. Këto janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale, ndërkohë që gruaja e prangosur menjëherë dhe është dërguar në komisariatin e policisë së Delvinës. Dosja në ngarkim të saj i kaloi prokurorisë për hetim të mëdhenj. Komisariati Policisë së Delvinës bën me dije se më datën 8 korrik rreth orës 22:30 ka filluar procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasin me inicialet EB, vjeç 24, banues në Delvin, i pajisur me leje drejtimi pasi dyshohet se në orën 15 në rrugën Sarandë-Gajdar, duke drejtuar mjetin tip Benz me targ, është përplasur me mjetin tip Toyota të drejtuar nga shtetasi me inicialet GA, vjeç 44, banues në Tiranë, për pasojë janë dëmtuar drejtuesit e mjeteve dhe pasagjeri shtetasi me inicialet AA, vjeç 17, banues në Delvin, i cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Këshilli i lartë i drejtësisë me unanim të plotë ka vendosur pezullimin nga detyrat e gjyqtarit nga Saranda Rasim Doda, i cili ndodhet në burg i akuzuar për korrupsion. Me unanimitet të plot, Këshilli i Lartë i Drejtësisë vendosi të pezullojë nga detyra gjyqtaren Parashevi Ademi dhe gjyqtarin Rasim Doda. Vendimi u mor në mbledhjen e radhës me dyert të mbyllura të këtij këshilli. Të dy gjyqtarët akuzohen për korrupsion pasiv dhe aktualisht ndodhen nën masën e arrestit me burg. Gjyqtarja e Lezhës Parashevi Ademi u arrestua në flagrancë në zyrën e saj së bashku me një avokat i cili kryente rolin e sekserit dhe që i afronte asaj një zarf me 2 milion lekë nga klienti i tij në këmbim të një vendimi, ndërsa gjyqtari i Sarandës Rasim Doda akuzohet se ka marrë rushfet për të ndryshuar vendimin e një procesi gjyqësor. Në Karaxhë ish ushtarakët e liruar u mblodhën për të festuar 10 korrikun si dhe krijimin e një shoqate të vetme të ushtarakëve në lirim. Ditën e djeshme në Karahaxhi ish ushtarakët e lëruar të organizuar në shoqata të ndryshme u mblodhën për të festuar 10 korrikun, ditën ku 72 vjet më parë u krijua shtabi përgjithshëm i ushtrisë nacional shërimtare dhe me këtë rast krijimin e një shoqate të vetme të ushtarakëve në lirim. Pas ekzekutimit të hymnit kombëtar, takimin e hapi ish ushtaraku më i moshuar, zoti Myftar Hasani, i cili falenderoi pjesëmarrësit për praninë e tyre në këtë takim. Të nderuar pjesëmarrës, më lejoni që në emrin e kryesisë dhe në emrin tim personal të falenderoj e të përgëzoj nga zëmra për pjesëmarrjen tuaj në këtë aktivitet të përbashkët. Në emër të organizatës ish ushtarakëve të liruar, fjalën e mbajti kryetari i saj zoti Anastas Gurma, i cili midis të tjerash tha: Shoqata u krijua dhe organizua si simbol i bashkimit të ushtarakëve në kohët e vështira që kemi kaluar dhe jetojmë. Për mbrojtjen dhe lartësimin e figurës së ushtarakëve, mbrojtjen dhe ruajtjen e dignitetit të tyre. Për periudhën që raportojmë dhe analizojmë, shoqata e ushtarakëve Saran është karakterizuar nga një punë intensive e gjithanshme e krisis dhe antarësis për realizimin e objektivave të saktuara.
Shoqata është karakterizuar nga një frikë e përkyeshme bashkëpunimi e angazhimi nga të gjithë antarësia për realizimin e detyrave që janë kërkuar. Detyra kryesore e shoqatës ka qenë puna për mbrojtjen e të drejtave kushtarake e në veçanti atyre ekonomike. Me gjithë se mundësin tona si shoqatë kanë qenë kufizuara, sepse ne jetojmë në provincë, e nuk kemi qëndruar dorëpritje. Më pas u lexua telegrami që Alianca Kombëtare e Ushtarakëve të Shqipërisë, kur ndër të tjera ju kërkonte ish ushtarakëve që të bashkohen në një shoqatë të përbashkët. Ne duhet bashkohemi dhe forcojmë shoqatën për të rritur fuqinë dhe peshë zëri të ushtarakëve për të mbrojtur të drejtat tona. Të pranishmit në këtë takim nga Saranda dhe Delvina kërkuan me forcë realizimin e këtij bashkimi për të realizuar kërkesat e tyre. Familjet oficerave kanë shumë hallë, shumë probleme. Ka familje oficeras që nuk kanë bukë në dagështi. Ka oficera që marrin 120 milek apo 120 milek, pa drejtësisht. Ka oficera që grati kanë pa punë. Që fëmijët e tyre janë në shkollë lartë dhe të paktën shoqata oficerave duhet të bërë gjë minimale. Të kështë gjithë një bursë apo gjithën bursin në këshillin bashkak apo në bashki. Për të ndihmuar sa do pak oficerave. Kështu që a i zëri jonë atë i përbashkët mund të bëjë shumë gjëra. Zërë jonë duhet të më fuqishëm të të dyja forçat politike. Në dhe që anë ti, unë jam partizan të jemi më të ashpër me forçën që është në pushtet. Sepse atje mund të rëkojmë shumë gjëra dhe mund të arrim shumë gjëra. Me një logaj shumë të thjesht, ne si familje, pa futur krushtje dhe ndurët tja atje, kemi 2.000 vota në Sarandë. 2.000 vota në Sarandë. Me të cilën e kuptoni vetë se qëfar mund të arrim, qëfar mund të bëjmë. Është turp për të shoqat, mos të ketë një përfaqësues në këshillin bashkiak që të çojë zërin dhe hallë problemet tona. Ta përtërim shoqatën oficerave dhe kryesin. Ta përtërim të futim gjak të ri. Për statusin e ushtarakut nuk i bëra gjë. Nuk e kuptoj pse qeveria ka frikë nga ushtarak. Na kanë marrë dhe na duan vetëm për të votuar, për të shkuar në rresh edhe atje tjetër. Doj që ne të bëjmë edhe një ato që këto dy shoqata të bashkohen. Delvina dhe Saranda kanë qenë një brigadë, një divizion, se mos të jemi një shoqatë. Për para se të hidheshin kandidaturat për kryetarin e shoqatës së re të bashkuar, dy ish kryetarët, Anastas Gurma dhe Bajazit Muho, bën dorëheqjen duke lënë të hapur mundësinë për zgjedhjen e kryetarit të ri. Ndër dy kandidaturat e propozuara me shumicë votash, kryetari i shoqatës Alianca Kombëtare e Ushtarakëve Dega Sarand, u zgjodhë zoti Hamdi Previzi. Ndërkohë u zgjodhën dhe organet drejtuese të kësaj shoqate. Në fjalën e tij të parë kryetari sapo zgjedhur zoti Previzi tha: "Ju falenderoj të gjithëve për besimin që më dhatë." Këto përpikim që këto gjera që tam të bëjmë realitet. Juroj suksese. Për 10 korikun këtë ditë shënuar në historinë e popullit shqiptar, foli dhe antari kryesisë shoqatës zoti Zyby Hida. Jeni mbledhur sot në 10 korik për të kujtuar një prej ngjarjeve më të madhore të historisë e luftës nacionale shqiptare të popullit shqiptar dhe të ushtrisë së vrejmut nacional shqiptar. Në këtë event mori pjesë dhe kryetari i re bashkisë së Sarandës zonja Floriana Koka, e cila midis të tjerash u shpreh. Të nderuar ushtarak, përshëndetje të gjithëve. Për mua jeni ushtarak pavarësisht se nuk jeni në detyrë. Ju përshëndes dhe ju uroj nga zemra gëzuar dhe korikun. Ju uroj të keni shëndet në radhë të parë. Edhe shumë vite jetë që ta festoni këtë festë për vit. Jam nderuar që më keni ftuar edhe jam me jush. Edhe dua t'ju shpreh gjithë mbështetjen e bashkisë së Sarandës, shoqatës së ish ushtarakëve. Sa herë që do të ngjeni, që do të keni nevojë për mbështetjen e pushtetit lokal, ta dini që do gjeni një derë të hapur. Ju falenderoj edhe një herë. Ashtu siç e kam dhënë edhe unë mbështetjen tuaj. Ju falenderoj nga zemra. Pjesëmarrësit u përshëndetën edhe nga ai generali zoti Agim Gozhita dhe president nderi i shoqatës zoti Ymer Merkaj. Ne të drejta tona do t'i fitojmë vetëm duke qenë të bashkuar. Sepse kërkohet statusi, po statusi u bë me hile dhe nuk ka për të zbatuar ndonjëherë. Dhe klasa e oficerëve më e deklasuar është pensioni parakoshëm, të marrë 120.000 lekë në muaj, nuk e di se që mund të bëjë oficerit. Unë, ju përgëzot gjithë për
Ky takim kaloi në një atmosferë miqësore dhe të ngrohtë, ku pjesëmarrësit kënduan dhe festuan së bashku. Të nderuar teleshikues, ndoqët edicionin informativ të ditës, ne ju falenderojmë për vëmendjen, ju urojmë një fundjavë të këndshme, miru pafshim në edicionin e radhës.